Teatri Migjeni në Shkodër do të sjellë për publikun një nga komeditë më të njohura ndërkombëtare, kërkohet një tenor të dramaturgut amerikan Ken Ludwig. Shfaqja do ta ketë premierën në 25 prill 2025 ora 19 dhe premton të sjellë në skenjë një atmosferë të mbushur me humor, ritëm të lartë dhe keqkuptime komike. Në regjinë Armand Borës, skenografi të Divni Gushtës dhe kostumografi të Laedia Hajdarit e muzikë të Ilir Zogës, përkthimi në shqip i kësaj vepre vjen nga Durim Taci, duke ruajtur frymën origjinale dhe adaptuar me mjeshtëri për publikun. Ne si forca artistike kemi nevojë, domethënë, që edhe të bashkëpunojmë me njëri tjetrin dhe të shkëmbejmë eksperjenca, por edhe shumë artistë që ndodhen që punojnë për institucione në qytete të ndryshme, u krijohet mundësia e bashkëpunimit me aktorët e teatrit kombëtar, një skenë më e madhe, një publik padyshim më kritike dhe më i specializuar dhe në shumë drejtime ky ka qenë, le të themi, një bashkëpunim i frytshëm. Shpresoj që edhe premiera ta reflektoj këtë gjë. Ne sjellim në këtë produksion një komedi dhe unë jam shumë i kënaqur dhe mezi pres premierën sepse si komedi që është, jam interesuar të shoh se si do ta pres publiku i Shkodrës, i cili historikisht njihet si një qytet që humori është pjesë e jetës së tij. Në këtë përvojë, cilën për shembull kisha vite mos them është hera e parë që bashkëpunoj me Teatrin Migjeni të Shkodrës, një teatr me një traditë të madhe, jo vetëm gjatësi, po edhe në cilësi për sa i përket gjithë aktiviteti artistik që ka patur me vite me radhë deri në sot. Kam një kënaqësi, do ta them që në fillim të veçantë që i njeh nga larg, po punova nga afër me Pierin Blashin dhe Frit Selmanin, dy aktorë me një profil mjaft të veçantë dhe interesant. Gjithë kjo sinergji është përkthyer në këtë bashkëpunim kaq të frytshëm, sepse gjithë personazhet këtu kanë skenën e vet, lënë njollën e vet. Shfaqja sa vjen edhe rritet, me fjalë ka surpriza nga skenë mbas skene, secili ka vendin e vet, rëndësinë e vet në shfaqje. Dhe kjo ana muzikale që i ka veshur mandi gjithë veprës, besoj që e ka çuar përtej tekstit dhe besoj që spektatori i Shkodrës do ta presi shumë mirë. Ka qenë një kënaqësi e veçantë dhe ka qenë dhe është edhe një eksperiencë e veçantë dhe mendoj që kjo është një gjetje mjaft e duhur këto bashkëpunime dhe uroj që të ketë gjithmonë bashkëpunime të tjerë sepse teatri kombëtar është një, si themi, një burim mjaft i madh. Fal thjeshtësisë, dashamirësisë dhe profesionalizmit të gjithëve, më kanë bërë dhe mu qëndrimin dhe punën më të thjeshtë. Kemi ruajtur esencën e personazheve, po gjithashtu dhe kemi krijuar mbi personazhet dhe si thua i kemi sjell pak më me këmbë në tokë dhe më konkret. Teatri ndoshta është nga vetëm gjërat gjalla dhe njerëzore që ende mbetet, kështu që e bëj si thirrje, e bëj si ftesë, jo vetëm për të parë për të shijuar një komedi për cilën patjetër ne si profesionistë jemi përpjekur shumë, kemi dhënë më të mirën tonë dhe shpresojmë që gjithçka të shkojë mirë. Është një shfaqje që nuk është për të humbur, me një energji shumë të mirë, me një emocion shumë të bukur, me këngë, i ka të gjitha komponentët brenda për ta shijuar dhe për të qenë këtu publiku. E ka me emocion veçantë patjetër edhe për hir të origjinës. Më pëlqen shumë roli që më ka besuar Mandi, sepse është një rol ndryshe nga pothuajt gjitha rolet që kam bërë më përpara në teatr, me nota krejt të tjera që e lezeton dhe një aksent i veçantë. Pjesa është shumë e bukur, është komedi situatash, domethënë ne kur e dëgjojmë njëri tjetrin apo kur e shohim në prova qeshim shumë, kështu që shpresoj që edhe publiku do qeshi po njësoj. Kërkohet një tenor është një farsë klasike që ka korrur sukses të madh në skenat botërore, që nga premiera saj në Londër në vitin 1986 e më pas në Broadway ku ka fituar disa çmime. Ngjarja zhvillohej në një hotel në Cleveland në vitin 1934, ku një keqkuptim i madh për vdekjen e një tenori të famshëm kthehet në një sër situatash komike që shpërthej në kaos.